Pastroni mushkëritë brenda 72 orëve, ja mënyra e duhur. Një nga problemet më të mëdha shëndetësore që prek më shumë njerëz janë toksinat që prekin mushkëritë. Prandaj pastrimi i mushkërive mund të jetë një mënyrë për të parandaluar çrregullimet e frymëmarrjes. Këto janë disa nga mënyrat për të realizuar një pastrim efikas. Pini një filxhan çaj bimor para se të shkoni në shtrat. Pini lëng ananasi gjatë ditës. Ato përmbajnë antioksidantë natyror që forcojnë rrugët e frymëmarrjes. Para mëngjesit, shtrydhni 2 limona në 300 ml ujë. Konsumoni 300 ml lëng grapefruit nëse nuk ju pëlqen shija. Zëvendësoni me ananas. Të dyja këto lëngje përmbajnë antioksidantë natyror që përmirësojnë sistemin e frymëmarrjes. Midis mëngjesit dhe drekës duhet të pini 300 ml lëng karrote. Ky lëng do ju ndihmojë në alkalizimin e gjakut në pastrimin 72 orësh. Gjatë kohës së drekës pini 400 ml lëng të pasur me kalium, i cili mund t'japë lëndë të shëndetshme për shëndetin e mushkërive.